Njoftim, Balli Kombëtar Demokrat fton çdo shqiptar që jeton në Shtetet Bashkuara dhe që ndan të njëjtat bindje politike me ne, mbështetur me filozofinë konservatore moderne evropiane, si edhe që kanë ambicie për të lënë gjurmë në jetën politike të ADHD-ut të tyre, të bëhet pjesë e garës në përzgjedhjen e kandidatëve për deputet partisonë në zgjedhjet parlamentare të 18 qershorit 2017. Çdo njeri që ka interes ta shfaq atë nëpërmjet një mesazhi në faqen e partisë në Facebook PBKD, Partia e Ballit Kombëtar Demokrat, deri në datën 20 shkurt 2017. Me respekt, Artur Roshi, kryetar i PBKD-s.